Edhe në Pogradec bashkia ka menduar të udhëroj lule grave që punojnë në institucione dhe o vetëm. Gjise u shpërndan rreth 400 karafila në shemë mirënjohje dhe respekti për kontributin e çmuar të grave në jetë. Sipas përgjegjësit të marrëdhënieve me publikun pranë kësaj bashkie, Gerti Mullaj, kjo traditë do të ndiqet edhe në vitet në vazhdim, gjatë 8 mars. Nën moton Fembra e mbrion jetës, shpresa dhe dashuria e pafundme, gratë janë surprizuar nga kjo iniciativë ndërmarrë.